Lá em casa, daí que eu vi. Pse po qojnë më shpirë, nuk e qojnë na e në poti, më së ngomë. Pse po kjojnë? Pse po kjojnë? Qa me në vitin tjetër me të bo unë dorasë për ditin, ja po ta milli me i gaqë. Apo dhe në për vitin tjetër. Pse nuk shumë e bukur. A e bukur? Po. A ke edhe për vitin tjetër që mos? Jo. Ja. Ta vitë që...